Përshëndetje, ne jemi këtu gazetar nga RTK-ja, kemi ardhur për ju minoritetet të shikojmë se si i keni kushtet dhe si po kaloni. Po kështë e bërë të jabe. Po orë këtu po du bërë djeka, ku po du bërë djekë, s'po ha bukë, buka pa pjekë, s'po ha buka. Po pse zotri nuk për pjekë një bukën? Po ku me pjekë për s'po eqë, shka s'po eqë, duk po pjekër buka. Po këtu që këj bëhe bugova ka që to kështë po dëbër adibu. Zotë Rukova, që kanë mund të thonë ju për këtë gjendjen këtu për këta minoritete? Po shë që një vëkëm lekë si një shpërita, po këta nuk po dojnë në hongër bukë. Këta të ndonë të përqijen, në mjerë qia shkalite, në unë së bërë shka kari mjë vëni, nuk po bëj mjë maru dhe shpia. Unë për vjetë jam i sputë, më ka në flakë që shpeshin edhe vetë, nuk po e moj mjë një mu ma se jam flakë. Vi që i përshëndet që jatë shkalite, në që kujem të atë në unë se nuk po e moj mjë një mu. Ju fali minerës.